Oda e tregtis britaniko-kosovare të shtunën organizoi gala mbrëmje në Londër. Të pranishëm ishin antarët të parlamentit britanik, Martin Vickers dhe John Grogan, ambasadorët e Britanisë të Madhe dhe Republikës të Kosovës, Nicholas Abbott dhe Ilir Kapiti, po ashtu edhe kryetari i Bashkisë të Prishtinës për Parim Rama. Në mbrëmje morën pjesë edhe biznesmen shqiptar nga vende të ndryshme të Evropës e Amerikës, si dhe profesionistë dhe antar të komunitetit shqiptar në Britani. Edhe këtë vit, mbrëmja kishte qëllime humanitare, ku kësaj radhë mblodhën fonde për ta mbështetur iniciativën e një grupi kirurgësh në Prishtinë që ofrojnë rikonstruktimin e gjirit të grave të prekura nga kanceri. Për kënaqësinë e të ftuarve, Darka u shoqërua dhe me muzikë live nga këngëtarët e mirënjohur Robert Berisha e Rina Ramadani.